Këtë vit buxheti i shtetit do të paguajë rreth 120 milion euro për koncesionet e formës së partneritetit publik-privat. Këto shifra janë bërë të ditura në programin e reformave ekonomike 2020-2022, ku listohen të gjitha vlerat që do të përfitojnë 13 kontratat koncesionare që janë aktualisht aktive në vend. Pjesën më të madhe të këtij fondi do ta marrë Rruga e Arbrit, pasi pagesa për vitin 2020 është parashikuar në vlerën e rreth 32 milion euro dhe deri në vitin 2022 pritet të marrë sa tre fishi kësaj vlere. Kjo kontratë ndiqet më pas nga koncesioni i sterilizimit, për të cilin këtë vit buxheti do të paguajë rreth 13 milion euro. Kjo kontratë është aktualisht në proces hetimi nga SPAK, pasi është paditur nga Nisma Thurje, pasi dyshojnë se është abuzuar me të dhe duke fryr faturat i është shkaktuar një dëm i madh ekonomik shtetit. I treti që do të marrë rreth 12 milion euro është koncesioni i dhënë në kohën e Partisë Demokratike, ai i skanimit në Dogan. Kjo kontratë shumë e diskutueshme do të marrë mbështetje financiare nga shteti deri në vitin 2030. Pas kësaj kontrate renditen përsëri koncesionet në shëndetësi, ku partneriteti publik-privat i check-up-it, i dializës dhe shërbimet laboratorike së bashku do të marrin rreth 21 milion euro. Pra nëse do të marrim shumatoren e 4 kontratave koncesionare që janë në shëndetësi, për këtë vit ata do të përfitojnë nga buxheti i shtetit rreth 34 milion euro. Për vitin 2020 pagesat vjetore neto që parashikohen të kapin vlerën e rreth 14.6 miliard lek, përbëjnë vetëm 3.3% të totalit të ardhurave tatimore të parashikuara për vitin 2019. Ndërkohë pagesat për koncesionet do të rriten në vitin 2021, pasi do të kapin shifrën e 15.2 miliard lek, ku përsëri kontratat e lartë përmendura do të marrin pjesën e Luanit.